What? Turpi Zotit. Edhe ajo edhe i përdorin, edhe i pëlqejnë situata, edhe viktimi zonë ku përplasin tokë. Mund ta kishte mbyllë të gjithë këtë duhet të ndjur deta, mos guxo më, ti Romeo, mos guxo më, me ju pa më, ka me ju fliq, se nuk keni shansë. Unë mylla më herë sa mbzuni, bëhe mylla. Ishit të rrish të dy, po më i lezatome. Edhe unë sot, edhe pse se kisha në atë qëllim sot, unë e mbylla, se për respekt të gjithë gjithë, them, ndjehet keq pse zgjedh Robi me të u tërheq. Dhe pse se kena të drejtim, kur e shef tjetrin që ndihet në kesh, ka pezit të rrishu. Ama me qi standarte, se të lezeton gjëja, jo. Jo. Jo se jam super i drejt, nuk kam asi gjë me qëllim, edhe të ftiloj unë pasaj ku do me mi bëgjonat me qëllim. Po të ftiloj mirë që mos dish ka të shkosh. Me argumenta gjithmonë, edhe me të vërtetën. Kaq. Vjen mua ai me fol me mu, kur do me shpik edhe kur do me ndëmtu, vjen mu për balë me mu, eh? Kurse për gjona për diskutu, mi ikësh më qifesh, hajde, hajde, se sa afrohet e unë, se kuptoj që i djek bica, sa herë që afrohet e unë, sa herë, sa herë. Kur sa i pisë në bërë? Si keq në qarë. O, zoti ma, qa bohe. A, rote e Egla cena që e qoja tje pas që e puke. E la me Egla, e la atashe. Ka një orë që nga bo, hi e në këtu. Një orë, hi ka tje, ri ullë aty, hec këtu, hi këti, hec këtu edhe. Për qa e erdhe? Për qa e erdhe? Me bo këtë gjë. Edhe jam unë, që e hapa, 2-3 herë ka për me në emrin tim këtu, duke ingranu e rozën. 2-3 herë të ndin. Këtë do me ingranu ti më, qa jena ne më? Ham barneve, ti apo lojtari modhë kë, ty nga këto lojtare që gjonglon. Ikë mëre, se turpi zotit të ngrejt zonin, të nga dalë shpirti, për qa? Për pisliqet e këtyre. Turpi zotit. Turpi zotit. Dhe unë kam qenë prapë, Romeo ishte këtu, unë ishte këtu dhe Erjona ishte përballë Romeo.